Mirë se vini në balet e radios Kosova e Lirë, Bacadem. Faleminderit për ftesën. Bacadem, Kosova ndodhet në një fushatë intensive ku kryetarët e partive politike gati gjithë pa dallim premtojnë, madje edhe ato që kur nuk mund të realizojnë. A mendojnë ata me gjithë mendë se u beson populli? Kuptohet pjesa atyre që do të marrin pjesë në zgjedhje? Po, unë besoj se ata besojnë sepse kanë mërri shumë herë me mashtru popullin. Së është jo, si jem të votimet e parë. Kështu që, deri sa njeri u t'i shkon kumullim i uja, beson që ka mësi. Edhe pse vendia për rritet, njerëzit përfitojnë një farë përvoje që të mos u besojnë gjitha fjallëve kështu, mirë po. Edhe këta që po luftojnë për të mjetën pushtet, ose këta që po luftojnë për të anë pushtet, edhe këta e kanë sofistikuar, si që pa i thonë të i termit, atë mënyrën e vetë të fushatës, mënyrën e vetë premtimeve, mënyrën e vetë, si që pa thonë ju të gënjeshtave, të rëndve. Kështu që, si kuraj që kishtë pa thonë, po pse bre po mashtrosh, një herë të mashtrojnë, dy herë të mashtrojnë, pra po mashtrosh, o, po më ndrojnë, nuk po mashtrojnë një qeshit. Kështu që, edhe ata po ndrojnë. Kështu që, popullis, po, ti mësoj gjitha mundësit e dalavere. Kështu që, pas taj edhe është një pjesë e popullit që ma shumë ka dëshirë me rrejtë se sa mja thonë të vetitën. Kështu që, po gjinën, afërsisht edhe po vazhdojmë kje punë. Fushata pavarësisht një niveli real të polarizime duket se do të kaloj e qetë. Nuk do të pyesim cila parti do të fitoj vota më shumë, por a besoni se në këtë situatë në cilën do dhe të vendi ynë do të gjendet një forcë politike apo një koalicion qeveritar i cili mund të bëjë një kthesë me rëndësi për Kosovën dhe shqiptarët përgjithsisht? Unë jam i prirur të mendoj që do të fitojnë të dy partit e mdo, nuk e di cila do të fitojnë më shumë, cila më pak. Këtë fushatën tha që është ka e vëheq me mjeshtrit madhe, me shkasit madhe. Edhe këta të tjerët nuk po i afrohen dot me mënyrën me shkasin e fushatës. Isa Mustafa është zbe, pak a shumë edhe vetële të kërjan përgjësi edhe kjo fushata e ti që është duke bërë nuk ka ndë një farë, diqka faktikisht këto që ka për i thotë për DK-ja për i përpunon pak edhe për i thotë me gjuhën e vetë, njërën e vetë, formën e vetë. Kështu që unë besoj se nuk do të ketë ndë një kthes të madhe, si thoni ju, edhe si duhen edhe presin qytetarët e shkretit mirë që i ka plakos papunësia, i ka plakos njerimi, i ka plakos, i ka plakos problemet e shumë ta. Kudo që të prej kësh kroke, probleme. Nuk jam i priru të mendoj që do të... Edhepse Isa Mustafa po përbehet se nuk do të bëj po koalicion me PDK-n. Po edhe këta tjerët po të vinë, nuk besoj se do të bëjnë diçka më shumë se sa që po reklamohet edhe po thuhet. Dëshira ime do të ishte që të bashkuoheshin këto parti pak a shumë që kanë qenë krahu i luftës edhe ta modifikonin politikën e tyre në interes të qytetarëve, në interes të poplit, edhe me dëvërtet të shërben i poplit. Jo vetëm të sundonin, si që po dohë faktikisht me këto zaheru bon të zjedhje, këto ndushime. Besoj se faktori jashtëm i cili ka rol vendimtar në këto rjedhat tona politike. Do të duhet të ndryshoj politiken dhe të Kosovës. A do të realizohet kjo që po kemi disa indicje që po duken nga njëherë dhe që po dëgjohen nga njëherë, a do të angazhohet Gjermania seriosisht për të ngritur ekonomikisht, për të ngritur në kam këtë hapsirën shqiptare, ashtu si kam pas lexuar para një
gjysmiti. Është përgatitur një farë projekti një nga këto shtetet me, me kryeqendrët që e kanë Esenin. Jënë duke përgatitur ata një, një gatishmëri të madhe që të ndihmojnë këtë këtë hapësirë shqiptare, të manë në Shqiprinë dhe Kosovë. Ndoshta edhe këto pjesë tjera që kemi në Macedonië, pak zi. Sepse vetëmja Gjermania dhe është në kom, në Evropë, pa probleme, e zoja me financa, me dije, me gjitha, është afër. Shtu që nëse ndodhë kështu, atëherë unë besoj se do t'jetë kjo, jo vetëm një ngritje e ekonomike, e hapsirë shqiptare, po do t'jetë edhe një përgatitje, para përgatitje, një pastrimi të krejtë korupcioneve, kriminaliteteve, e gjitha të zeza që kanë plakosur hapsirën shqiptare, si këtu, si në Shqipëri, si në vendet tjera, në Macedonijë, në Mazije tjera, në Sëbi. Kështu që do hapet një rrugë, nëse, do përnë, unë pata rast të dëgjoj një bised të gjatë të cilën e përcolli Topçanolli me një delegacion nga Gjermania të biznismenëve të atijeshëm edhe ambasadori Gjermani ishte aty. Edhe u folën fjallë të mëdha, u dhanë premtimet mëdha, u ofrua një kredi prej 200 milion eurosh për të vepruar një disa sfera në Shqipëri, edhe forcimi Shqipërisë është në të vërtetë edhe forcimi Kosovës, sepse nga atje duhet të vinë edhe kuadra që si kemi, edhe gjitha ato që ka si kemi, ne për të marrë, për të qenë në gjendje të marrim ndihmën e një Gjermanie të fuqishme, sepse ne jemi faktikisht pa përgatitur me kuadra të vërteta, sepse dihet se si ka qenë sistemi i një shkollimit në kohën e Serbisë, dihet çfarë sistemi shkollimit kemi trashikuar pas ndarjet nga Serbia. Me fjallë tjera, ne kemi pak mundësi që të bëhemi partner të një Gjermanie, cila është e saktë, është, është punëtore, vepron, edhe të përcjellim, të më thanë, atë gatishmëri të tyre. Në Shqipëri ka pak, gjendja është pak ma e mirë. Hiq këto muhabetet e kota dhe të mërzitshme që bëhen në kuvendin e Shqipërisë atje. Dhe të mos Shqipëria është ma e përgatitur për të, për të dalë nga kjo situatë që da u trashiguën nga jo qeveria përpashme me borqe me kredi. Edhe të hapet rruga edhe për, për Kosovë. Po në qovë se nuk ndohë kjo që Gjermania të angazhohet seriosisht në këtë hapsirën tonë, atëherë metet pak për të shpresuar që ne me forcat tonë, pavarësisht që tha që po premton 1 miliard e 500 milion, 500 milion për bujqësi, po askush s'po qohet i thot ku i ke ato para. Ato para janë diku në për Evropë të kësjellë, por nuk dihet se a ka, a ka Evropa gatishmëri që ato para t'i sjellë, por në qovë se Evropës i garantohet që do të vijë Gjermania të angazhohet. Atërë ka mundësi që, sepse një pjesë e atyre parave është në për bankat e Gjermanisë, edhe Evropa, me që Gjermania është boshti i Evropës, edhe fuqia kryesore ekonomikës evropiane, atërë do të kishte mundësi që ato para të, të vinë, t'i kthehen Kosovës, edhe ato para të aktivizohen ashtu si duhet, në gjitha kapacitetet e mëdha që i ka Shqipëria, kapacitetet e shumëta që i ka Kosova, po mendoj pasuritë në toksore, mi toksore, fuqin e re punëtore që është e gatshme dhe dëshiruar për të punuar. Nuk janë shqiptarë dembela, por problemi që ne na duhet një sistem i vërtet, i një organizimi tamam si duhet. Edhe shqiptarët janë ata që në botë po po dalon për punën e tyre. Kështu që do të ishin edhe në shtëpinë e vet, edhe në dhëun e vet, gjithashtu do të ishin punëtorë nëse
do të vijë këtu një, si që pojë themon, një usta, i vërtet, si që është Gjermania, për të organizuar shtetin, për të organizuar institucionet, për të, do më dhe për të hapë vija të qarkullimit, të kapitalit, të dijes, e shumë sene që ka i duhen Kosovës. Kosovës, si do mos i duhen, shumë sene. Kosovë është, ka të shikuar, edhe nga Robria, edhe pas largimit, ndarjes nga Serbia, nuk bërën do një farë për parimit madhë Kosovë. Nda kanë mbulluar neve universitetet private, fakultetet private, ku po nxjerrin kuadro me diploma, po me dije shumë të dyshimt. Sepse në shkollat private nuk ka kriter për të nxjerr kuadrat forta, sepse ajo është në kundërshtim me fitimin që me që është private, ata nuk janë të interesuar që të paksojnë numrin e shkolluarve e studentve, po janë të interesuar që të arritin atë numër. Dhe kjo është domethënë në kundërshtim me cilësin e cila i duhet shkencës që ne nuk e kemi. Shqipëria e ka pak më mirë, edhe pse edhe atje kanë filluar të krijohen universitete private që edhe atje lënë për të dëshiruar shumë se çfarë kuadrash nxjerrin dhe si bëhen. Pika jonë më e dobta është mungesa dijes. Mungesa dijes gjitha fushat. Dhe pa dijes s'ka vedi, pa vedi s'ka organizim, pa organizim s'ka mobilizim të forcave për të ndryshuar realitetin. Këto e të lidhura njëra me tjetër. Dhe nuk po shohu në ndonjë mundësi tjetër përveç se nëse, po them edhe njëherë, Gjermania angazhohet seriosisht për të ndihmuar hapsirën shqiptare, për të ndihmuar edhe Malin e Zi, për të ndihmuar edhe Macedoninë, do më thonë kjo është një kompleks i këtyre i shteteve të që ishin në nësundimin e Jugoslavisë, të cilat janë prapa shumë, sa i takon ekonomisë edhe dijeve tjera që ka duhen, edhe që janë të njohura për korupcione, për gjitha zezat tjera që shkojnë për kriminalitete tjera. Dhe unë mendoj që e vetë një mënyrë për të nuk luftohet nëse keni ju një kanjela tjetë të hapur, a e rjedhe dhe ju luftoni kundër ujit. I merë një do legena, do sahona dhe atjera edhe i mlidh një ujin mos bjerë. Ujin nalët nëse mlidh një kanjeli. Dhe kanjeli dhe burimi i gjitha kriminaliteteve është prapa metoria. Dhe këte mund të heqim ne duke zhvilluar ekonominë. Kur të bëjnë para, atëre ka mundësi edhe për të shkolluar, edhe për të përparuar, edhe që ose nuk din me para mund të gjesh institucionet botës që janë në gjendje të bëjnë një elaborat për zhvillimin e bujqësis, për shemë. Zë t'i thaë që përdojtë 500 milion euro, 500 milion euro, si kur t'investoheshin në Kosovë, në bujqësi, 500 milion euro, në dur të vërteta, do t'a kishim një një bujqësi që do t'a mërë të lakmi gjithë botës, sepse kemi tokën endë të pa helmuar nga këto që po përgatitet të ndërtojnë të termocentrale e tjera. E kemi klimën të mirë, ende e kemi vend ku duhet e ku më zhvillohet. Zhvillohet gjitha degët e ndryshme të bujqësis, me blektorie, me femtarie, me gjitha. Po duhet dija, dhe ne atë dije se kemi kompletisht. Dhe kjo dije mund të na vijë vetëm nga Gjermania. Ka gjithë të tjere, unë e du krejtë Evropën, po unë i besoj vetëm popullit Gjermanë, sepse nuk po i besoj përmesh, po i besoj se po e shikoj praktiken e popullit Gjermanë. Dy lufta i humbi dhe dy herë unë ngritë në kamë. Herën e fundit tregoj që ka aftësi për 10 vjetë, një shteti i bërë rash me tokë, për 10 vjetë unë kambe dhe zuri krejtë të shtetet të cilat luftuan për nësat, edhe sot është bërë një shtetë të cilin e admiron krejt bota, sepse punon me një saksi të madhe, me një besim të madhe, edhe njerëzit presin malë i Gjermanë, e blejnë malë i Gjermanë. Shtu që nëse ndodhë që Gjermania me të vërtet të angazhohet rrëth, dhe unë s'po shohë dikush tjetër, atëherë hapet perspektive madhe, edhe nuk do të na lërë Gjermania që të flenë edhe që të
roj me kopalla, me premtime, me poshtë e lartë, me harnime. Këtu nuk ka vend për harnime. Këtu ose do të bëhet me themel një ndryshimi madh i ekonomisë, duke filluar nga një bujqësi intenzive, të përparuar, duke fillzuar krejt të mundësit e shkencës që merret me bujqësi, e pastaj të krijohet një industri e lehtë që i përpunon të gjitha këto prodhime të bujqësisë, një bujqësi intenzive të lulëzuar si duhet, e pastaj të kalohet në rujtje në ambjentit. Shiko tash, ne na ofrojnë kompani të ndryshme të botës të na ndërtojnë termocentrale dhe e arsyetojnë çdo mënyrë që s'ka... Asë në të keqë. Ajo është vendrasje e Kosovës. Një copë Kosovë të ndërtoj termocentrali ku në botë po luftohet ku në termocentrali. Dhe do të vi koha që do të detyrojnë ata që i kanë t'i mbyllin termocentrali. Sepse dëmi i termocentralive është jashtëzakonisht i madh që ne as jemi të vetëdijshëm. Ne po i shohim vetëm këta tanët të shkretit që janë rreth këtyre termocentralive tona që po smurën nga kanceri, po smurën nga frymarrja, po smurën nga një qindë zeza. Dhe atje s'mund të shkosh, kur shkoj unë atje me njerë mbushet goja me atë lurin e me atë erin atje. Kështu që po them edhe njerë, mundësia jonë që ne pa një përkraje të madhe, serioze, që do të mund të na vinte nga Bashkimi Evropian, faktikisht nga Gjermania, nuk do të mund të dalim në rrëshë, po me ndaj si kompë, si shqiptarë përgjësi. Që ose kjo ndodhë, atëhere këto fjalet e thaqit e tjera, atëhere mund të bëhen realitet, sepse atëhere po shohë që të mankrejt ato të holla që kemi në Gjermani edhe rëzë Gjermani e në Austrije, shka po dhjo në tipu i ku i kanë vërë, qëfar banka që i kanë vërë, atëhere ato do të aktivizohë. Atëhere edhe këta që i kemi në mërgatën tonë, të cilët nuk janë pa para, po të cilët gjithashtu hezitojnë që parate veta ti investojnë në Kosovë, se e din që nuk kanë do të kujtë i lënë, sepse ju kanë do, janë djekë të gjithë, kanë investuar para dhe kanë metë pa para, kanë metë pa kujqeqë. Sepse këtu vjale e parë që është të thonë sa jënë për mua. Edhe trekti me njerës të cilët me hajna, të cilët hapur vjedhin, edhe ata nuk ndalohën, sepse ka hyrë shëndrua në sistema, nuk jenë ato dukuri aty këtushme, po është shëndrua në sistem që këtu gati edhe Shqipëria, ashtu është, që pa pas një interes të madhë ajë që vjenë këtu, nuk hynë një investime. Edhe pyetja është, po unë vi dhe qka? Këtë tjetëri e vetë, sajnë për mua, kanarë për shemë, kam dëgjuar nëse është e vërtet kjo. Kanarë njësa të Austrisë për të investuar në ndërtimin e këtyre fuzave për shfrytëzimin e erës, për të prodhuar rrymë. Fjallën e parë ka qenë sa për neve, sa është përse. Ashtu, i kam lehet të fterët e kanë ikë. Në fjallë tjera, na duhet gjithsesi një bashkëpunimi, një fuqie ekonomike që do të mund të se pika jonë më e dobëtën nga gjitha është ekonomia. Varfëria i sjellë të gjitha. Po në i sjellë këto drogate, po në i sjellë hajnite, po në i sjellë vrasjet, po në i sjellë gjitha të zezat, varfëria të ishme. Që në ka plakosur dhe gjithë kush më do të shpëtoj si din vetë. Dhe kur individi nuk ka ku të mbështetet dhe bashkësia, kolektiviteti, nuk ka fuqi që atë individ të tërheqë dhe të kanalizohi, të drejtoj atë ku bëhet puna, ku bëhet fitimi i ndershme tjera, atër gjdo kush lufton për vete. Edhe gjdo kush, kur fillon në shoqëri, gjdo kush të luftoj për vete, atër gjdo kush është kundër gjdo kujt. Edhe kush mund të mashtrojnë ken, kush mund të godat tjetër në godat. Dhe kjo është atër ajo loja ma e keqet e cila në ka përfshinë. Kjo nuk erdi rasisht, kjo erdi si erdi, sepse ata që erdi në nëndimua neve për të liruar, edhe ata i patën njësa logarit vetat, edhe ata i patën do intereset vetat, edhe ata shikur se si të meten mirë me të gjithë, se si të përfitohet karshia saj pales tjetër e cila mundohet
ta sabotoj, për shembull, zgjerimin e bashkimit evropian. Nuk po, në fund, që si ndodhi në Ukrajinë, çka bëri Rusia, etj, etj. Pra, mundohen ta ti fusin në lidhjen e vetë edhe ata që se meritojnë. Për shembull, po luftojnë ta bëjnë një Serbi, ta fusin në bashkimin evropian, pa menduar që Serbia është lomëllomishtër. 153 kapacitete që i ka Serbia, ka dashur të mbyllën, është dashur të mbylleshin para 10 vjetësh. Dhe ata tash s'kan qare pa i mbyllë ato, po fjale është që ka do të bëhet me ata 10 mija punëtorë të cilët janë të angazhuar, ato farë kapacitete që s'kan guxuar, pikrisht për këtë punë të mbyllë. Kështu që, e ku jemi ne? Serbia ku është, krasim ne me Serbinë, s'mund krasomi, as me kuatër, as me dija, as me asë një sen. E ku jemi ne? Jemi do më në fund pusit që po themun. Po, kjo, unë e kam një shpres, atë që pash, që ka të gjova atë dit, një ore, për transmitoj Top Channel, ja, bisetën. Niko Peleshi ishte, aj që e bëri bisetën me ata biznismet, Gjerman me ambasadore. Unë kam shpres të madhe aty, do shpres atjera, nuk e ti, ato të hynë në veprima jona, si do. Ju disa herë keni thënë se presioni i Brukselit zyrtar drejtuar politikanëve shqiptar, veç mas ndaj atyre të Kosovës, është mjaft i fortë. A ka mundësi Brukseli të ketë ndonjë ndikim edhe në rezultatin e votimeve, tani kur ka arritur rezultati ndërmjetësimin e bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë? Unë mendoj se Brukseli ka pas ndikim vazhdimisht. Ishte Evropa me Amerikën ata që na detyruan neve të pranonim disa marrëveshje që ishin interesantë. Sepse ata shikonin më gjërë, intereset e tyre nuk ishin vetëm Kosova, po ishte një hapsirë pak më gjërë, pra ndaj edhe ne duhet të ishim ata që do të bënin lëshime për ata që ata mendonin që duhet të bëhen miqtë e tyre. E kanë gabim ta që mendojnë se do të bëhen do një herbik me Serbinë. Nuk mund bëhen miqtë. Serbia, ata janë ortodoksë, ata nuk i harrojnë. Ortodoksët nuk i harrojnë të që jatë, ata i mbajnë që janë hakmarës, ata dhe të mpresin ku të vijë situata. Po, ne s'mu t'i pësojmë ata se s'na pysin. Ata s'na pysin ne, edhe unë flasë shpeshere, po ata i kanë. Ata i bëjnë politikat në dhe zyra atje, që janë shumë të mjera, shumë bukra. Edhe ajo zyrja ti mërë ato pak mend që ajke edhe. I bëjnë politikat e vetashtu si Ukanda, si kanë dëshirë, dhe del pastaj Rusia ja u prish politikat krejtë. Ta domani ka qenë Evropa, ka qenë në lullë, si sot populli ynë, në mardonit me Rusinë. U deshë që Rusia të ndodhë të pak një diska e vogërë, ta të regonë të vetë kushën. Ose dështoj puna në Siri, pikrisht sepse Evropa i kishte çdo njëra për tyri i kishte interes të veta, Anglezë nuk deshën të angazhoshin, Francesë, po, Johani, ne, Gjermania s'kapë se të angazhohet, Gjermania nuk ka interes të futet në për luftën e prëmime. Gjermania ka luftuar për trezit, Gjermania ka luftuar për lënë të parë, Gjermania ka luftuar për këte që e ka, Gjermania së të ka kretë botën. Nga Gjermania së mund të presës të që të angazhohet, Gjermania si ku që angazhohet Amerika, që ka dihën dhe i tërë që janë angazhohet edhe Anglija të tjerë, në për luftat nëshë, në për frontët nëshë për tjerë. Kështu që doli puna që nuk e kanë njohë Rusinë si duhet, ose kanë pas iluzionë, ose kanë menduar se ku me t'i qka. E doli situata që doli me t'i Rusia lakuriqë, ajo Rusia perandorake, Rusia cariste, e cila tregoj vetën. Edhe këta tash u gjetën të pa përgatitur. Edhe pse prapë nuk mund, duke pasur çdo njëra intereset e tyre, nuk mund t'i bashkojnë kretë forca që Rusia ta ndihë pak ma mirë këtë bashkimin evropiane dhe veprimet e tyre. Po, kjo është ajo që është, e unë mendoj se sigurisht që ka forca në Evropë edhe në Amerikë që kanë dëshirë të kenë njerëz të dëgjushëm. Nuk i intereson ati fara a jeti i luftës, a si i luftës, a ku i jeti, a që shi atë gje. Ati i intereson a i ka projektet e veta, a hynë ti në funkcion të atyre projekteve që ata i kanë, e atërë ti je i mirë. E kryin projektin atër të hedha aty, si limonin e shtrydhur. Mirë po njerë, ata njupin njerë që i thonë veç jesë.
qo se është si Adem Demarqi, dhe jo, kjo s'bën, thonë, te, këtë njeri mos ma qitë një parasyshme. S'du me këtë të punojmë, du me këtë të punojmë që me këtë që thëtë po. E tash, kjo politikë për një popull të vogël e një shtetë të vogël e si që jemi ne, s'është e leta shumë e rëndë, sepse nuk mund të thuash gjithmonë po, mirë po duhet të jemi shumë mjeshtër të mëdhej këta që marrin përsi për të mbrojnë interesat e një popullit vogël, si ku që është populli, duhet të dinë kur duhet thonë jo, kur duhet thonë po, në që ose vazhdimisht thonë po, zban, edhe në që ose vazhdimisht thonë jo, edhe ajo zban. Kështu që kjo politikë është jak zakonisht e vështirë dhe nuk ju marrë lakmiju në këtyre shokve të mi që kanë metë në politikë, vetë kanë dëshëruar ta, duke menduar se letë të shkojnë, i nëshkrujmë to dhe pastaj i grajmë ne. Bërë, qka du? Mirë po edhe duhet të a kemi pak një farë mirë kuptimi për ta që nuk janë, se ka lëshime të mëdha që i bënë Evropës, sepse kemi hyrë ashtë thellë, ashtë shumë të varur jemi nga Evropa, sa që nuk mund të ndalësh. Të thush që valla, te këtu e patëm e tashtu, zbëjmë shime. Këto përshemë, këto marveshet me Serbinë të fundi që u bëmë të përme në këti viti. Këto e në mamë një, ose marveshe e Rahtisarit, është një masakër që jënë bëndë e qëtanë. Mirë po, ajo ju deshte Evropës. E për i duhet Evropës dhe tashti, sikur kur je në ocean, edhe je një anije vogën, tu ka fik motori, edhe vjet një anije madhë, të kap ty të lidhë me atë falsajlën, edhe të tërhesh ka shkon heo, së mund të marrë në drejtim tjetër, se ti ke qenë në sos, që për i thonë, më dim, e të ka ardhe, po, si je ku i hapu, a ja, bja njës të lamne, të fundosësh, kap e këte, lidhë e këte, edhe ajë pastaj të tërheqë, ka shkona, edhe ti tash ti mund të bësh asgjë, vetëm të mash kursin që e ma në janë i e madhe që të tërheqë. Kjo është politika e një shtetit vogël, në këtë situatje. Dhe pra ndaj po them nuk është as pak për të lakmuar kjo. E ata tash bënë zhurëm, jo korupcioni, jo atë tjetëri, jo këtë tjetëri, e tash kush që pëlqen, ja gjenë arsyen për të hequr, për të larguar, dikem e në mjërë pak ma subtile, si kur mua për shama që më ka larguar si mjërës ma subtile, dikem tjetër pak në forma tjetër, dikem tjetër e me regjeli, dhe kështu që. Kryesisht po them, politika jonë, politika një shtetit vogël që mundohet të mbetet të arruj një farë interesit vetin është jashtë zakonisht e fështirë. Edhe ata që mendojnë se kanë letë këta dhe ta shveç po bëjnë lëshime, po kalojnë, nuk është asa e letë, sepse edhe ata që u amarin lëshimet, pastaj i largojnë, sepse këta që bëjnë lëshime shumë, e humbin kredibilitetin të këpopulli vetë, e humbin besimin të këpopulli vetë. Edhe bjerë dikur që ju beson kërkushi, zjetë kërkushi, donë kërkushi, përfil kërkushi, dhe ata atër i largojnë. Ata të marrin, dhe e sa t'jesh në gjendje ti ta të themi kushtimisht në thojnë se ta mashtrosh popullin tënë e ta kesh popullin tënë të vijë mrapa. Po, kusht të vijë popullin mrapa, ata thonë, si vijë kërku i hiq, edhe hajti, shpandej, sepse i kam projektit e veta ashtu që dikush duhet popullin ta mobilizoj prapa disa politikave, pas taj plus e kemi që edhe këto shtete që kemi ne mardhanje, edhe këto është do njëra për tyre ka politike vetë. Edhe është do njëra për tyre mundohet të nëzirë një farë përfitimin, në bashkëpunimin me ne të kjetë një farë përfitimin. Ska politikë dashuri, politikë ka interes. Esenca e politikës është interes. Dhe ajë popullë që nuk e di këtë punë, ajë ullheqe që nuk e di këtë punë, atër ajo është, si sëtë popullë i në lullë, dhe dhja gjë. E tash, si ta muajnë ne balansën për shemull, edhe këto shtetet mike që i kemi, edhe këto i kanë të dalimet vetët. E shetë i Anglezët me bashkimin Evropian, nuk e qojnë bashkëmirë, këta mendojnë të qka tjetër, këta atë mund të qka tjetër. Gjermania është për një
eci pak më shpejt, për një organizim pak më shpejt. Jo me këto farë, kadale të shkoj puna. Mirë po këta të tjerët, disa, sepse varët kush janë në krye, ata cilët janë në krye, që janë grekët për shemull, kanë bërë një pralore me parat e Evropës. Dikur kur unale Evropa, tash bëjnë greva, bëjnë në një, e shajnë Evropën, dela tje dalin do parti tjera të cilat janë profashiste, ato me ato politikat e tyre që kanë që valas mund të ndalojmë ne të parasesim të aty në përdojnë, gjejmë njëra të mëndane përdorin, edhe grek të përdorin ato partit e veta për të bërë presion mbi Evropën që valaj që ofse ju nuk në ndimone, anë e këne që fitojnë ta fashistët, mi fashistët, që a do të bëjmë ne? Kështu që edhe kjo hynë në atë lojën e përgjithshme, ne nuk jemi lojtarë të mirë të politikës që dim të i bëjmë këto sene si duhet e sa duhet e tjera. Ne sa hora e shëndrojmë konkurencen në politikë në armisi, edhe kjo e pash, valla, këte e pash me këtë patina, se marrë se shtinë liste, kjo është me këta, kjo është me ta. Dhe më dhe nuk është lista për të marrë njërë që janë zotë të shërbejnë kombit, pavarësisht se qëfar kanë në kokë, po lista jemi mua, si jemi mua. Po s'keme mua, tëre, as punë të gjej, as list nuk fusë, as kërku një që tash njerëzit, kanë fillur e mrena familjeve tyre për qarë. Edhe kur janë në darshme, edhe në dreke, në deke, ku janë, për qarë në saurë. A jemi këtë parti, si jemi këtë parti, si jemi puna. Sepse të gjithë janë ka pas interes. Kështu që, po thëmë, ne me Evropën duhet, sepse s'kem ku të shkojmë, për të Evropë, kjo është, ta mu ma jo. Ja dhe u një malë, i cili ka kapacitet edhe ka nevoj për ne, po për ne si ne të për vete, të manë ne që kemi identitetin tonë dhe kemi atë qka Evropës i duhet, të manë ajo larjushia e përgjithme e kulturave, e njerëzve, e popojve tjera. Por nuk ka nevoj për kriminella tonë. Se kriminella tonë e gjenë sa ora lidhjen me kriminellat italian, me kriminellat tjerë, me të kledhe. Bët ajo mafia ndërkomtare, ta shti shkojnë aeroplani për Italije, këshotë Shqipëri, i merë drogën e banë atje, që në ne i dëmon, jenë bashkuar, sepse kriminellin bashkuar shpejt, sepse kanë interesin e tyre. E këta politikanët kanë mafështirë. Pra ndaj po themë, ne nuk jemi shumë në situatë të vëllitshme. Sigurisht që jemi njëmi herë ma mirë se sa kur ishim në Rubrinë Sërbe. Mirë, po tash nuk po mjafton ajo që Sërbinë e hoqëm. Edhe tash mund të silëm e si të dumë. Edhe Sërbia ka marrë fund, ka marruar Sërbia, që një disa. Sërbia ka marruar për shumë sende. Mirë po, për të nga bërë shërë, Sërbia është të zoja. Pra ndaj edhe duhet jemi të zotë, të aftë, që të mund të veprojmë në mënyrë që edhe Serbinë të detyrojmë që edhe ajo të ndrojë politikë në kuptimin e pranimit të realitetit që ta shqiptarë kanë të drejtë të jenë të pavarë, kanë të drejtë nëse duhet edhe të bashkohën, më të bashkohën, të sepse ndryshë s'ka. Qka do të ndodhë dhe nëse vetë vendosje do të fiton të shumicën, kur djetë që kjo parti ka qenë dhe pëmbetët, një zëj vetëm kondër bisedimeve pak kush në Serbinë? Shikoni, vetë vendosja, unë po them, kam thënë edhe televizionin, që po të varej prej me, unë vetë vendosja nuk të ta ngasja, sepse është një zë i veçantë, ka këta zëra tjerë. Mirë po, kjo vetë vendosja, kështu si është, deri sotë, edhe pse ta shenë përzirë punët edhe aty, kanë hyrë disa elemente, disa njerëzit, disa individit, disa shtu. Po, kjo me këtë politikë të programeve të shkruara, pa arë në pushtetë, shqiptarë pritojnë të lexojnë programet. Unë jam prej atyre që pritojnë të lexojnë programet, gjata e do të apojmë kështu, do të apojmë kështu, do të apojmë. Programi kryesor i çdo partije që donë të ndihmoj Kosovën të vijë në pushtet, të marë pushtetit. Dhe nga pushtetit ti atëherë ke mundësi të bash, atë që ka e thua mund të bash me ato mundësi, që ka mund të bëhet sot,
e bazat. Çka lihet për të bërë nesër kur të krijohen kushtet, e bën nesër. Po tash ti ofrosh një program popullatës shqiptare, edhe të mendosh se ajo mas programit do të votojë për të përpjeta, të s'ma merr mendja që mund të bëhet. Kështu që unë nuk besoj që mund të fitoj vetëdosja, kështu si është. Dhe sidomos nuk mund të fitoj deri sa të mos më rrijë këtu mrenda në shtëpi, të ketë marrëdhëniet e arsyeshme me këto parti tjera, dhe këto parti tjera të mos kenë frikë që të afrohen me te, sepse vetëdosja shpalos disa ide, disa mendime që janë bukur, pa pranuar, pa pranushme në Evropë, për shemë, dhe prea mi kam e prea u prea një tjë. Dhe këta që luftojnë vetëm për pushtet, këta nuk duhet të aprishin qefin atyre në Evropë dhe Amerikanë. Do, dhe në Amerikanë të asmitur, po, edhe na, duhet më pasim e në. Shumë tjeshtë. Shtu që ata e kanë një, unë e pranuj se ata të pak të ka e përthonë ma që ka qenë, tash se tash e bezipun, nuk dim aty sa po në të shkojnë, si të shkojnë. Kështu që nuk e kanë letë ta të vinë në pushtet. Dhe parë në pushtet, këj program i tyre nuk vlenë asgjë. Sepse, tha që për shembull premtoj, tha do t'ja urrisë rrogat 25%, a, njerëz dhe thamë, se bon këj këtë farë punë e mërë, do t'na mashtrojnë e këne mirë, po aji, si bëri, s'farë bëri, tek bëri, nuk e di, po aji ja urriti 25%. Dhe, do më thonë, e fitoj një farë besimi që tash s'mu t'ja heqesh t'i poplet nga koka. Që se bëri do t'as Isa Mustafa, as këtë tjetër, as atjetër, as tjetër. Pra ndaj po them, populli do në diqka shpejt të milët sot, të korët sot, shumë shpejt, sepse nuk kanë gjetë të mendoj, o, do t'a bëjmë, do t'a bëjmë, kur do t'a bëjmë, do t'a bëjmë. Kështu që nuk besoj që mund të vi vetëvendosja në pushtet, dhe nuk besoj se do të mundej pastaj edhe të ushtron të pushtetën. Sepse janë për shembull ajo pjesa që nuk ka marrë pjesë në luftë, dhe që janë gatshëm të bënë hyzmeqarë të kujtë do qoftë. Vetëm që të vinë në pushtetë. Dhe këto janë barjera të forta që të mund të te kalohen, që të mund të... mos jenë parasysh në këto veprimet e tyre. E këta nuk besoj që i mendojnë të sende si duhet, sa duhet. Kështu që do të metet një... Unë se kam lexuar atë program, po vetëm po dëgjoj për njerëzve jo shëndetësin jo kështu. Nëse e kam ta për shemë shëndetësin parandaluse, që është e vetëmja politike vërtet që shkon në interes të kombit edhe të qytetarve. Dhe të herë më lirë është të parandalohet një qka se sa të shërohet. Nëse smundjen e gjurmon me kohë, e zbulon me kohë, dhe të herë më pak ka shpenzime. Dhe të herë më pak ka humbje kombit. Njërë kombit i duhet njërë të shëndosh, këtë duhet njërë që silën në për spitalin, në për ilaqe me në mikne. Për e ka e mora shembullin e shëndetsis. Nëse i kanë krejtë projektet kështu, mirë po duhet të vijet në pushtet. Për të... Atëherë s'ka nevoj të thush askujt se kemi këtë projekt e ledzoj këtë projekt, po aj, thot, mjekësin pa pare. Për ta bërë mjekësin pa pare, nuk është pu nevoj. Aj, në Ameriku mund duha, Obama ta bënte, po ata miliarderet nuk deshen ta bëjnë pa pare. Sepse, detyroshin ata të ishin dorë nga parat e tyre. Dhe, e sabotuar. Edhe gjejnë mënyra, një qimë mënyra që si di njeri u si i bëjnë, që uftofën njerëzit, shkon kjo, u bëhu kjo punë, po nuk shkon, nuk më rrinë, gabimisht, mos e lartë. Edhe këto që të bëhet mjekësia pa pare për një popull, është punë e madhe, shumë punë e madhe. Me njëherë pas punës që ajë duhet të bëjt që të jetojnë nga djesa vetë, nga punë e vetë, me njëherë vjen rëndësia e mjekësisë, e shëndetit. Pastaj, vjen edhe shkollimi si duhet, shkollimi cilësor, jo shkollimi nëzirë kuadra palavan. Po them, e para është që të vijet në pushtet. Dhe me këtë
qka kanë bërë deri sot. Unë sa po di, sepse mos jemi informuar sa duhet. Nuk është edhe bashkë e letë që të informosh saktësisht për gjitha sendet. Po kështu si kanë vepruar deri sot edhe si shkojnë deri sot, nuk besoj se janë të gatshëm, janë të pjekur që të mund të marrin pushtetin. Sepse kanë pengesa nga brenda, po kanë pengesa nga jashtë. Se edhe të atë jashtit, nuk i duhen ata që thonë së shtashtë. Zbanë. E këta ditë thonë pa, zbanë. E atë zbanë, ata shkonë të Adem dhe Masja, ati ku, ku është ajë. Pra ndaj po them, që nuk i kanë letë, ne së mirë ata po marën pjesë në këtë të ozje dhe si e fitun Prishtinën e fitun, ishin shumë rrethana të shumë të aty që u ndërthurën për ta marë pushtetit, ma shumë ato rrethanat që vinin nga jashtë se sa që ishte puna që me aftësine vetë të vinin në pushtet, por nuk e di nëse arritin ta, edhe pse koha ishte shumë e shkurtër, 5-6 muaj sa u bënë, ishte koha e shkurtër për ta treguar vetë vetën. Nuk di sa, ka pak nësi për shemë të atyre të cilët kanë punuar, kanë dërtuar në Prishtinë, se Prishtina është kantieri më i madh i Kosovës. Tash ka po i marrin ato para, kas po i marrin ato para, më thot dikush, e shiko, janë ndaluar ato lejet, sepse me para të pista punojnë edhe me para kështu korupcionin, ne ata i qëpërlajnë parat, edhe ne tash ti i ndalim këto, po ti i ndalë atë, po i ndalë i humbe, i humbe 20.000-30.000 punëtorë që janë të angazhuar në ndërtimtari, i humbe edhe një 20.000-30.000 të tjerë që punojnë për krahas ndërtimeve banesa që po shihni ju banesa donë tavolina, donë mobilje, donë tjera sende që i prodhojnë të tjerët. Me fjalë tjera, nuk e di sa ka qenë e menqër kjo punë që dikush të t'janë dalë krejt, dikush të t'janë gandalsuar fare lejet për të punuar. Kështu që i këtu dolin një provë jo e kanëshme, aqë sa ka mon informata, nuk di. Prapë, po them, si kur ta kishim ne popullin që i bënë votimet në bazë programeve që ka ofrojnë partit, tjera, si kur që ndodhë për shumë Gjermani ose diku tjetër, po ne kemi popullin që tash, që ka përjep tash, që marrit rogën, apo marrit pensionin, që po bënë, kjo është për popullit to. Tash nuk di se çfarë do të bëj dhe si do të bëj, po them pra ka këtu barijera të brendshme, ka pengesa të jashtme, që të mund të mendohet se mund të vinë në pushtet. A mendoni se kriza në Ukrainë, qëndrimi shumë kokëfort i Putinit ndaj perëndimit mund të atrimëroj Serbin për ndonjë avanturë qetnike? Jo. Ka që larkë s'mund të shkojnë Serbet. Mirë po, për te që bëri Putini, a i faktikisht bëri një gabim strategik. Sepse, kur dëgjova unë që Gjermania, për shembull, kishte kontraktuar me rusët që të shiste armë moderne, me një shumë prej 100 milion eurosh. Dhe më thonë Gjermania ka pas një besim të matë të kërusu që të ishes armatim modern atyre. A se ka para pas, andër se ka pa Gjermania që mund të bëjë Rusia prap një faraneksimi të një toke të cilën nga cila ka hez dorë me 54-shën kur ka hez dorë. Sepse ata rusë që janë, ata 2 milion, ata janë kolonistë. Sigur ne që i kemë pas kolonistët që ne kanë sjellë me 921-shin e më vonë. Shtu që ata së mund të quen si rusë autoktonë. Dhe tash të njihet, tash të e drejta atyre, edhe që tash na për të shpëtuar rusët tanë këtu. Pastaj nuk është Rusia një shteti vogë që s'ka për të qojnë. Ka aqë hapsira Rusia, sa zinë si të bulloj ata. Me fjallë tjera, u bë një gabimi malë,
me gabimin e këtyre të Evropës e bëri gabimin edhe Rusia, që e prishi një farë lloj besimi që kishte populli i Ukrainës. Ata do duhet të mendonin për Ukrainasin. Se këtë që bën ata, është e vërtet që e murën një pjesë transishme të. Se ajo Krimea është në det atje, ka me marveshjet e tyre, ka është parashije që të kenë flotën e tyre aty në detin e zi, edhe pse ajo nuk mund të shkojë të dalë jashtë në mes dhe se jashtë Turqia aty që e ndalon. Po, po te mu bën një gabim i madh nga anë e Rusëve, nga anë e Putinit, i cili u ngurt shumë shpejt, prapë për të përfituar diçka ndoshta nga ata rusëmdhejt që janë gjithë një të gatshëm të bëjnë vepra jo të mira. Kurse Serbia mbeti keq, sepse Serbia duhet tash edhe të mbetë mirë me Evropën, edhe të mbetë mirë me Rusinë, e ishte një punë shumë e vështirë. Evropa edhe nuk është bash mire, e sigur që Serbia mund të s'po them që të manipulohet e të qeveriset me te, po që Serbia të jetë një shteti cili me të vërtet e don Evropën, se e don, apo e don parat e Evropës. Kështu që ashtë lartë të shkojnë sërbet, nuk munden sepse më populli sërb, vetë populli sërb mos dë luftë. Së është i gatshëm të vdesë për palavrat e popave, për palavrat e qetnikve, me turinat e kralit e tjerve, që të vdesë. Nuk e gatshëm. Ngopë. Aj popullu, ngopë. Më lufta, se do më lufta. Nuk mund të vijë në shprejë që ta thotë këte, po ne kemi, unë kam, miq, edhe atje, edhe herë vinë, herë dalin e shkojnë, që thotë, ma, që ka Adama, na, nuk do me ditë për Kosovën. Po, popat e të tjerët, e të gjutë që atë popin e zi, që si foli rrën të kulluara, që pas kim qenë na ta, edhe që kim na ta që i kem bërë padrejtësi, sërbe, prandaj edhe ashtu. Popli sërbë është lodhër dhe popli sërbë është i gatshëm që të merët me punët e veta. Nuk besoj që do të mund të... Po, është gabimi i Evropës edhe i Amerikës që nuk na aftësuan ne në fillim me kohë, sepse i kishin projektet për t'ja rritur me neve, edhe kishin frikë që nëse bëjmë ne ushtri, nuk do t'i dëgjojmë, e nuk do t'i aprovojmë pastaj këto që na detyruan në Bruxelles e gjithë. Ky ishte shkaku që ne na lanë si pikë të doptë, dhe apetitet e Serbisë, duke na parë neve të doptë, gjithni ishin edhe janë ala prezente, që amos nështëta po mujmë të mërim të këthemi. Këto që bënë për shemblë francezët, që i adhan një të katër të teritorit tonë të francezët u afanën, teritorin e Kosovës, për një misi tradicionale që kanë pasër me ta, edhe që duhet të arrujnë. Po, e bën atë pjesë me shumit sërbe mrena 24 orë. E bën në pranin e Evropës edhe botës e ushtrisë tyre një padrejtësi që s'ka në guxuar vendet demokratike të bëjnë. Po, Franca e bërë. Këta të tjerët, si aprishën Francës. Hajtë mos t'ja aprishën. Edhe, mbeti tashpuna, shka do të bëjnë këta me këta sërbët që s'duhet në pranojnë neve, nuk duhet të votojnë, nuk duhet të integronë, shka të bëjnë këta? Kështu që i kanë marrë në qafë edhe ata që i mësojnë ata që të mos integronë, sepse nuk do të mund të qëndrojnë në Kosovë ashtu si pa integruan, edhepse Kosova është edhe të herë ma keqë sësa Serbia dhe ata, gjithë një e kanë ma mirë Serbisë sësa në Kosovë dhe ajo forca tërhetëse e Serbisë, jo vetëm nga ajo ona nostalgjike, po edhe nga ona konkrete e zhvillimit, do t'jetë tërhetëse dhe nuk do të mund të ngullin shumë, të ngulliten shumë, ashtu si mendojnë në për zyre, në për kancelarit e ndryshme, qoftë Evropës, qoftë Serbisë,
I lëm në aty, rrin aty, në letër i kam gjitha drejtat, i kam komunat e vetat, qila komunë me 1.000 vet, me 1.500 vet? Qila komunë me 1.000, po mund tjetojnë komunët që i kam 20.000, 30.000, 50.000 vet? Ti kryin veprimet e veta të brendshme nevojët e veta? E i kry ka një komunë me 1.000 vet e 1.500 vet? Domthon, e bënë sepse mund të e bënë. Dhe për këte ishte fajtore Kosova, që na, e, Evropa që na detyroj të bënë gjotët. Ku ka komuna me 1.000 vete, me 1.500 vete? Me 2.000 vete, 3.000 vete. Bota po shkon duku bashkuan, e ti tashti na bën komuna, një komshin, thuë se po, do tjetojnë bashkarisht, vetëm damas, me muren, me zveti, me komuna, me kryetar komunash, me të tjerë, me qetnik që vinë nga Serbia, dhe më dhe një punë që nuk shkon, që është anti punëtër e pa natyrshme. Se ka Tefteri i qatë kalim. Që, edhe kjo, nuk besoj që ky, mi ka dhëmë disa deklarate këj Vučići, këj ujko i vogël që i thonë. Njëherë ka thonë se politika sërbe 200 vjeqare ka qenë e pa drejt, ka qenë dhe ka buar. Unë tërprovë për kalumën time nacionaliste, se ka qenë e shëptori Miloševićit e i. Ati, gjithve ka qenë, i ka provuar të gjithi një të gjithë, edhe e dinë se një gjë atil nuk shkon. Ashtë aqimenqëm, sa që ta di që Serbia të mëndohet për sëri me mjetet të dhunës të kalojë, sepse e di Serbia që ata krimene aneksuar atje, por nuk jëndë gacëm të hynë e luft me paktin NATO për Serbi. Se u mundu është shëshelje që ta fuste, Rusin, se u mundu që të bashkohet Serbia me Rusin, edhe që të hynë në mbrojtjën e Rusis, edhe të mëzgudzoj të prej kërkush, edhe këso plan është ka pasë në qëtnik të e Serbis. Këto i ka kaluar Serbia dhe nuk besoj që do të ketë më, po është aty një farë, Kostunica e disa tjerë që janë qëtnik të lindur edhe si qëtnik do të vdesin, ky do mbi sa që si që në fund e lani fara manetit të vetin, ta që historikisht e kemë hungur në Kosovë, në rininë e trasit mos angazhohet më rësaj pune, me fjallë tjera, ose deshti ti të ndimon të këti Vučićit, t'ja letësot të punën, ose deshti ta që letësot të vetë vetën, se a i ka qenë njeri prej atyre që zjarë nëzitëzve dhe luftë nëzitëzve dhe që ka pas guximin ma tjetë në kohën e Titos të kundështoj politikën, që nëse bënd të ti të e ndonishim të vogën dhe shqiptarve, kujtote se u bëva kiameti dhe dikush kundështotë. Kështu që ajo fazë, si pas mendimit tim me këto që fa shoh tash, sepse në politikë gjërat janë në levizje sipër, në jetësje sipër, në shqipe sipër, edhe nuk mund garantojmë se qka mund të ndohet mas 5 vjetës, 10 vjetës, 20 vjetës, se qfar do të ndohet kokat e tyre me ndo një faktor që ne tash nuk po e shohim, ne po flasim me këta faktor që po e shohim. Po ka plët faktor që si shohim. Dhe ata faktor më të vinë, dhe situata më të ndrojë. E ke ujin me krip, qohet dikush edhe ja qenë një luk sheqere dhe përzijet aty krip e sheqere, bëhet puna që sa atyq, po erdi u hodh sheqere aty dhe u përzi puna. Edhe në këto punë të politikës nuk mund t'jesh i sigurt, po parafërsisht mund t'i vlerësojmë gjërat si përshkojnë e tek përshkojnë, unë mendoj që populli sërbë është ras luft, edhe është ras manipulime, dhe më ata për herë të fundit ja dhanë votat këti i Vučićit, sepse ky ju premtoj që ka për t'a luftuar edhe korupcion e këto të tjerë, po ai nuk do të mund t'a luftoj korupcionin, nuk do të mund t'a luftoj pa punësin e krejt ato që fali pret populli sërb, deri sa e sështi gatshëm që ta pranoj Kosovën. Duhet Serbia ta pranoj Kosovën edhe të filloj një faqe tre tjetër, edhe të mund ta ketë edhe për krajën e pare zjerë të Evropës, edhe të mund të filloj të dalë nga aj zali gjallë në të cilin është futë Serbia, me gjitha të lufta, me gjitha të shpenzime, me gjitha të hata që i bërë. Kështu që nuk presë prej nga Serbia që për sëri të qohat
vampir të qotë, Miloševiqi dhe Qetnik të dvinë pushtet, edhe njëherë se këta në pushtet janë, po, raj, Dacici është një bisht i Miloševiqit, aj, Nikolici është gjithashtu një bashkëpunëtori ngushtë i Šešerit, dhe mund Qetnik të janë në pushtet, mirë po, ata u detyruan të bëjnë shime pas lëshimesh, të cilat nuk i plëcuan, i murën në obligimet dhe nuk i plëcuan, edhe sot që ka plëcuan, më dohë të ikit. Mirë po, ashtu Evropa, ashtu Gjermania, cila nuk do të lejoj që të luhet me këto në shkrimi. Unë besoj, tek Gjermania besoj, Evropa, pjesa tjetër e Evropës, me që është në gjendje jo shumë të fort ekonomike, do të detyrohet ta dëgjoj Gjermaninë, që kam shpresë që Evropa po hynë në një periudhë tjetër fare ku ato që ka planifikohen për të mirën e qytetarëve në mund të realizohen. Për ca dhe më djenë Shqipëri ndodhe edhe një të quajmë skandal, i cili të regoj faqe botës e feja, sidomos në Balkanë, është lidhur ngushtë me politikën. Kësaj radhe mbi kurriz të besimtarëve shqiptar, konkretisht besimtarëve ortodoks, cilët udhëhiqen nga një anti-shqiptar i përbetuar, sigurisht greku Janullatos. Si e shpjegoni praninë e kryepriftit i rinej në Tiranë, i cili është i njohur për qëndrimin e tij anti-shqiptar? Ai edhe folje e dha deklaratën, ja bën të mundur ata të top kanalit tash. Ai ja bën të mundur që të di bota kush është ai, sepse në rendit do t'ishte që mas ti të fliste edhe Nikol Marku, ta thonë të Nikol Marku të përtetën. Ta i mbljodhen me popat e Rusisë, me popat e Andeje, me popat e Këndeje, bën taravijat punën e asaj kishët ma dhe katedralës që përtonë që jenë dërtuun atje, mune që jenë dërtë të Tiranës, mu kojshi me Ministrinë e Brojtjes, aty ja gjithë të vendet, duke se Zoti Majkoj kishte pas jo kishte pas dhe në leje në kohën e vetë. Do më thonë, kjo është si një ngjarje që të regonë se në Shqipëri gjërat nuk janë vendosur ende në vendin e vetë. Pra ndaj edhe bëhet e mundur që të ri ngjallën animet fetare, të bëhen darje fetare, të bëhet propagandë për fe, kjo është e imja ma e mirë, kjo tjetra së është e mirë, patkesisht edhe të ne ka depërtuar kjo, ne kemi probleme me këta trefërtalëta që i themur këta me mjekra që marin paran nga Arabia Saudite, nga Londra vinë parate, ka mosi që edhe Serbia i financonë, sepse Serbia si ka met asni instrument tjetër që të mund të luftoj shqiptarët përveç se me përqarje fetare të cilat shqiptarët për munges të vedijës e vetë të mjaftush me komptare politike, ende bije në për këto gratska dhe ende ban shërtor, jo jemi musliman, po mirë për musliman e jemi, po shka patëm nga jo që ishi musliman. Kemi shtetet, 14 shtetet muslimane që i thonë vetës dhe nuk në pranojnë, në kanë pranojnë këta 5 për tjene. Po, qka është me muslimanizmi? U bënë kështë me zvete. Dhe më thonë muslimanizmi, islamizmi është në krizë të madhe që duhet të korrigjohet. Mje po këta e marrin, në i veshin cucat tona me ato shamia dhe i paguajnë. Kjo është fakti vërtet që ata i paguën nga 250 dhe 300 euro familjet e varfra të shkreta të mjera që janë në skamje për t'i vesh me ato shamia. Dhe këtu e bëjnë sepse ne s'kemi shtetë në kuptimin e vërtet të fjallës. Se s'do të mund t'a bëni një gjithë. Bëhet problem tash a bënë edhe në përshkolla të shkohet me shamia. Që ose shamia është shej fetarë, shkolla tjenë laike, nuk ka si të pranohen ato shamia. Që ose shkolla është një lakon të hinë kushdone, desh kushdone, gjushdone, atërë, vërën krisha, vërën shamia, për në qka tush, e tjera.
Do më thonë, gjithë kun elementet që duen të përfitojnë për vetën e tyre, që ofshin kristen, që ofshin musliman, do më thonë, reshtohen andej ka një farë qelepiri, ka një farë qari, një farë përfitimi, dhe do më thonë, e bëjnë edhe fen e bëjnë, e dhënojnë edhe fen e vetë. Kështu që kjo që ndodhi me këta popat që erdhën në Shqipëri, se anasjeni, këtë farpunë se anasjeni, se një shtetë serios që është i thotë veti jam laik, do të mund bëhe e festa. Po, shka kërkojnë e dirama të marrë pjesë në qa festa? Shka kërkojnë ata ministrat e djerë të marrë pjesë në qa festa? Që se ishte të laik. Feja, ata, popat, të bëjnë vete. Feja është e lirë, individuale, e drejtë personale, ushtrojët e fejë, shka ka atë shtetit të përzirë? Shka ka të shkoja aty të marrë pjesët të datë povala që edhe une me ju, e jam edhe mirë? Dhe më thonë, edhe këtu është një farë qelepiri që vala, mës më prej greku, mës të pengon këtë jeti, mës më prej këtë jeti, e tash. Sikur se sala që e vendosi janë latosin aty, edhe e mrapshtoj punën e shqiptarë. Sa lufta është bërë për të pavarësuar kishën tonë dhe ti shkove, ja falje, kishën një shpijunit të asfalis atje dhe ajt ashti e sjellë punën si do vetë. Dhe prap nuk gjenë forë, ka të drejtë presidenti që të shkarkojnë, po s'gjenë forë të shkarkojnë, sepse Greqia atje kërsnë, ta shikon që ose bërë një punë t'ilë, na, jam përzëm punëtorët. Dhe mënë Greqia i ka marrë në punë për të lidhë ata punëtori, për të lidhë Shqipëri. Dhe mënë ishte gabim që ti ulshove andejnë ato farë mardhani ashtë ngurta që e bërë vetën të varu që mund të tjeti të shantazhojtë. Edhe kjo. Kjo është për ta lëkeqë, që një Shqipëri e vogël, ta t'i lejoj vetë vetës, vetë të vinë popat këtu, edhe i popi i rinej të vinë, para televizionit tonë, më të fuqishëm, të vjellë, vrerë këndër shqiptarëve, t'i akuzoj shqiptarët, edhe t'i pafajsoj e t'i shpëllaj qetnikët, sepse kisha ka qenë mëra pa gjitha luftrave që i kanë bërë, slavët. Kisha i ka bekuar, kisha ka mjell urejtjen dhe gjithë popojve tjerë. Kjo kisha këtu, e sërbëve ka mjell urejtjen dhe atyre që janë kundër Sërbijë që s'janë me Sërbijë. Rusët gjithashtu ka mjell urejtjen dhe popojve të tjerë që edhe i ka poshtuar, i mani, i shkontarizon, ja u ka bërë atyre shteteve atje turanike që janë me femë duket muslimane janë. Ja u ka fut atë parë qirilicën e vetë, ja u ka fut ato evat edhe ovat mrapa dhe ata nuk kujtohen, ishti eqen ata eva e ova kështë gjoja janë të pavarur, po e ka kryuar atë stresin e vetë, atë klikën e vetë që është e gatshme të ashes interesin e kombit vetë edhe të arruj misin me Rusin, sepse Rusia i ka ushtarë të vetë, i ka policin e vetë, i ka sigurimin e vetë edhe ata im shtetë që të betën e pushtetë. Edhe aty pra e shijet interesi se qëfar bën interesi. Edhe këtu, dikush ka pas interes që t'u ahapë rrugën t'yre popave që t'vinë t'u t'festojnë, t'manifestojnë, t'bëjnë, t'flasin gjepora, edhe t'bëjnë një farë festime atje, edhe këta t'shkojnë bile edhe t'marin pjesë në ato manifestimet e t'yre. Dhe më thonë, sikur që mirë bani ju, ma që vini kështu, bani mirë, nuk bani gjatë keqë. Le të bëjnë ata, vetë, po jo t'shkosh ti. Nëse me të vërtet i beson asaj kushtetute që i e shtetë laik, qka të takon ti? Kërkona të takohet me ty në zyre të vinë, mirë, e ky është qytetar, e pranon, nëse ka ndo një halja regullon, po jo ti në një kësi manifestimi ku janë popat të Rusis e dreqit e birit tu, të shkoj Edi Rama, të shkoj Ilir Meta e tjera tjera, në një situatë kur nuk e janë pazare farë.
Përse atë Nikol Marku, një prift me autoritet dhe ishquar për shqiptarizmin e ti të frimës së fanolit dhe lindes e tjerë, nuk pa rrinë të arrimë këmbë kishën autocefale shqiptare. Ka gisht politika shqiptare këtë mes, me ndoni? Apo gisht, besimtare? Jo gisht, po ka me të katër këmbë, se sala kur ka vendos të bëj atë, tja jap atë mundësi që janë latosi të marrë kishën ortodokse të drejtoj, aty është bërë gabimi katastrofal. Është bërë mohimi një politike të vetme të drejt. Po, ka ortodoks, janë, sa janë, 20-30% sa janë me në popullet shqiptar. Po, kisha jo du tjetë pavarë. Kjo do të autocefale. Edhe, të prishësh ti atë traditë vetëm për të mjetë mirë me grekët, e që grekët të më ndimojnë që ta forcojnë pushtetin këtu, ajo ishte një pazar me intereset e kombit. Të shesës intereset e kombit ti për koltu këta. Kjo ishte. Shtu që, po fatkesisht, shiko tash që edhe këta, që erdhën, me një politikë të re, me një kështu, me fjallë të mdha. Edhe këta shiko ti se si bëhen oportunistët, se si bëhen lëshime, pa nevoj, popave të gjithë botës që vinë të festojni, e kanë para pa ata që duhet të festohet atja jo kisha që është ndërtuat, edhe qka duhet në dhejse shqiptarë të marë pjesët. 70% mas pari janë mëslimanë në Shqipëri. Deshte, këtë punë duhet të kesh parasysh. Po, je shtetë laik, e kushtetut e me krejt, edhe ti tash mund të shkoj dikush që është ata që duhet të shkojnë nga ortodoksët, të shkojnë të marrin pjesë nga popat që i kemi në atje, është diçka tjetër. Mund të shkojnë. Po të shkojnë ta laikët aty, sepse u bo nami Zotit që u lëshuën veprim një kish. Kjo është vetëm të më dhanë loj edhe shqitje e interesave tona për të përfituar diçka dikush që thotë që valla që ne Shqipëria është demokratike, nuk e pengon fenë. Nuk e pengon fenë, asë nësë janë për të penguar fare, feja është diçka individuale. Dhe ka të një qdo kush, po nëse shkon ti edhe merë pjesë në këto manifestime, dhe më thonë, jo vetëm që s'po e pengon, po ti edhe dyqysh, si kurse edhe po është bashkë me ta. Nëse duhet feja të jetë e drejtë personale, dhe feja të mos përzihet në punë të shtetit, e duhet të jetë shteti laik, e të mos bëhet si kur shteti grek, me popa që duhet, zdo qeveri të bekojnë edhe zdo kur që vjenë, popa të bekojnë, ose në disa shtete islamike ku janë, mullat atje ku janë në pushtet, atër punën nuk është regullë. Situata politike në Shqipëri sërish po acarohet, ma dje në mënyrë krejt artificiale, edhe kësaj radhe nga ish kryeministri Berisha dhe kasta e ti politike. A mendoni se ka gjasat bjerë qeveria Rama, e cila duket se ende ka frik nga kurdiset dhe prapaskena tash më të njora nga Berisha? Nuk besoj që do të bjerë, sepse edhe me Salën populli ka qeni ngopur. Është e vërtet që Salën nuk mund të pajtohet me humbjen, edhe Salën do të përpiqet si e si që të bëj sa më shumë pëngesat i bëjë kësaj qeverije, e cila, si pas mendimit tim, ka trashiguar gjërat të cilat kanë qenë shumë të rana, 700 e kusur milion euro ka trashiguar para që nuk i ka paguar Sala për ato firma që kanë zhvilluar punë në për Shqipëri, dhe mund e ka lënë popullin në bërqë, edhe ka lënë shumë rrugë të pakryra, ka lënë shumë sendet në gjyët të rrugës.
edhe e di se mund të ketë pak nërësi. Unë nuk i takoj asë një parti, asë një ideologi, unë jam në shërbim të kombit, po flasë si është interesi i kombit dhe më duke që Sala ka hyrë në gjuna sa e takon interesive të kombit, me shumë sende. Edhe me janë në Platosin, edhe me ata 500 km katëror detë që i afali Greqisë, edhe me ato tregti që i bënte me natë, me krejtë bota ishin kundër Serbisë e tjera, këj shpekulon të naftë, shqitë të naftë për mes malit zia ndaj Serbisë, e Serbia me naftën e Shqipërisë lufton të kundër tjerëve tjera, përveç cikrimeve tjera që s'janë të vogla. Dëmën ka bërë sale shkandalet të mëdha të cilat, me cilat ka hyrë gjunata, nda i komit vetë, nda i popullit vetë. Edhe tash me këtë politik që po e vazhdojnë që të kapet gjithkune, të mëdojt gjithkune, edhe me një herë dorheqje, jo asë mund të bëhet, asë bëhet. Po, është për të ardhur keq për atë populli cili vetë në lajthitje një shpresat e kota, sepse nuk është mundësia ma që të ndronë qeverit shtu si pas grevave dhe protestave të ndryshme të ndronë qeverit. Tash je shtet që je antari NATO-s, edhe këtu ka regula tjera. Këtu nuk mund të ndodhin ma gjërat e shkreta e të mjera si ndodhin atje, ndodhin që ndodhin, mlidheshin pra partit, edhe ishte kushtetuta, ishin ligjet ata vendosin jashta kushtetutës, jashta ligjeve, për bëjmë tësë, për bëjmë të, për eqim të, për bëjmë të, edhe kryej puna. Ma ato sene nuk mund të kalojnë, edhe mua më vjen keq që s'po them që edhe Edi Rama është duke punuar pak u fargabimish e tjera, sepse të punosh në një rrethon të tillë, në situatë të tillë, nuk është letë, po them që nuk është e moralshme edhe nuk është opozita duhet të jetë ndërtuse, jo shkatruse, jo sabotuse, jo nëzitëse e shregullimeve, paknasive, të kota e mulje mbledhiti me mija, qytetarë atje, maj një fjallime, dy fjallime, pas ta shpëndajo prapë, shkohane e kënej. Kështu që njerëzit në vend se të kanalizohen e të drejtohen nga puna, të punojnë, ti do të kesh mundësi me votimet e ardhshme, prapë, ai populli cili i dha ato votime, edhe pse këta tash të thonë edhe i blen votimet e i ban 100 zeza në kënej, po duhet t'ja lësh nëse i e pajtuar me demokracin parlamentare edhe i e pajtuar me lojen që është në fuqi, atëherë duhet t'a respektosh atë lojë edhe jo të gjosh një, dy, jo, ik, këtë tjetëri ik, e diri, ik për pushtetit, në shko atje, jo e bërë me drogë, jo e bërë Bolivi, jo e bërë kështu, jo e bërë ashtu, edhe pse ajo tash, po dalin disa dhona, nuk di sa jenë sakta, se është rështi ta sakcojnë e për këtu, po dalin disa dhona që ka pas trekti me drogë edhe me aeroplane edhe në kohën e Sarës. Po tonë kështu me 2012-na, 13-na, që ka t'ju, në atë farë gjadëra, si është në farë vendi atë që i thonë. Kështu që bëhen punë që popullin e paralizojnë, nxënësit i paralizojnë nga mësimi, studentët i paralizojnë nga mësimi, profesorët i paralizojnë nga përgatitja atyre nxënësve, studentëve të vetë me pajisje, me një dije pak më të mirë. Dhe më në banë që aso të rrbullirash që vetëm damtojnë kombin. Së tjetë diçka që është e dobishme, hajde dhe, po kjo vetëm zhurëm, piskam, allakam, si kur dikur ti do të qëtësi edhe vjetë të aprishtësit. Ka jo, së është në rejtë. Kështu që ju, s'po e marrë në brojtje, ase Edi Rama, të e dëgju që ka thash për Edi Ramën, për Ilirin, për këta popat e për këto. Dhe më dhe nuk po kurse asken, kur unë mendoj se e kanë gabin. Po të kapesh për këto sende që janë shtirë të provohen, shtirë të dokumentohen,
edhe të dalisht ti me ato si gatshmet, këto po, keni bërë, ju po bëni dhe tjera, tjera. Dhe më shteti që ka një parlament, që ka institucione, që ka një prokurori, që ka gjyqe, që ka një knej, nuk është rendi që të nga parlamentit të denohet dikush, ose nga rrugat të denohet dikush, po, nëse ke, qëfar ke, i deponon ati ku duhet. Dhe më thënë, nuk po lejojnë që të forcojnë të institucionet të cilat duhet të forcojnë dhe të kthejnë shqiptarët të gjejnë zgjidhjen e problemeve me institucionet, sepse kështu jemi marrë vesh. Jemi për demokraci parlamentare, bëhen votimet, kush fiton ullet në karikën e kuvendit, edhe kuvendi e ka fjallin kryesore, fjallin e fundit, tash ata e bëjnë kuvendin aty si një farloj pazarin, dhe gjën njeriu, të qestet më kapin mu kur dhe gjëj fjallë që nuk i ha pazare, as i ka hi, as burrit, as njerit, as diplomatit, as deputetit, as që e dëgjon krejt bota, e dëgjojmë edhe ne. Njerit e dëgjojnë të dëgjojnë diçka të mirë, të edukohet diçka, dëgjojnë aty fjallë që që... Ta qënë gërdin. Kjo s'është në dobi të këti kombi to, ashtu si e shohun, ashtu si e mendojnë. Vëcadem në mërë të dëgjuzve të Radios Kosova Lirë dhe të stafit, falenderojmë për kohën, për përgjigjet që na dhat, dëshirojmë shëndet plot dhe gjitha të mirat. Faleminderit goce që ju ka rënë mend, të vini të bisedoni dhe çdo herë që të bëhen probleme që duhet të flasë dikush që nuk i takon partive, nuk i takon pushtetit, po që i takon kombit vet, popullit vet, shtetit vet. Unë kam thënë, edhe dikujt tjetër i kam thënë, këto partit, të gjitha janë të mia, po unë si jam i asnjërit. Sepse partit do të thotë pjesë. Partit janë bërë për të luftuar për pushtet. Unë se kam mendën të luftoj për pushtet. Unë jam njeri situatave të jashtëzakonshme, situatave dramatike, kur duhet të japish kryet të bërë diçka. Sot ato situata shqyqyrë nuk janë në renditës dhe s'ka nevoj për ato gjërë. Po jam njeri që e flasë të vërtetën ashtu, si unë jam i pajisur me informatë. Ka mundësi që të kemi informatat gabuara dhe mund të mërë një qëndrim të gabuar. Por sa të furnizohem me informatat e dura, unë kërkoj faljen që ose dike e prek, qëndrimin. Po, unë përpiqem që të mos flasë kuturu dhe të mos flasë për inat askujt. Kur është fjala e interesit të kombit, unë si ja kam inat askujt. Unë, a punove për kombin, po, më shanë mua për ditë, shanë mua, nuk jam unë kombin. Kombi janë me miliona që kanë qenë, e që janë gjallë, e që do të vinë, a e është kombi. E kush e ka parasysh interes në kombit, atëre nuk mund të pranohet me inate personale. Ja kom inate i këti, e të ashtë i hajtë, tja fësë shpifjet e të qka dhe gjoj keqe zije për te. Kjo sështë në regullë, sështë ashtë njerëzore, ashtë humane, ashtë shqiptare, ashtë kujtë.